me njëherë në Spak se është avokati Gent Gjokuta. Kalojmë më njëherë tek Spaku. Përfundimisht gjykata pranoi kërkesën e Spakut dhe ndryshoi masën e sigurimit. Përfundimisht mbetën dy masa sigurimi, arresti në shtëpi dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit. Që në fakt janë nonsens sepse arresti i shtëpisë zauron edhe ndalimin e daljes jashtë shtetit. Faktikisht ne kërkesën kemi depozituar dje në postë. Por gjukata, po, në rrugë postare, pasi ikte afati dhe ne nuk ishim setin e provave, gjukata nuk u shpreh fare me vendim për ta pranuar ose jo, ndërkohë që kërkesa është duke ardhur, shpalli vendimin, sigurisht në një panik për kërkesën për përjashtimin e saj. Ky ishte vendimi sot. Ajo që është shqetësuese është fakti që ky vendim shoqërohet me ndalimin e komunikimit për një deputet të Kuvendit të Shqipërisë, që komunikimin e ka detyrë funksionale dhe lirinë e shprehjes është një liri kushtetuese për cilën SPAK do të kishte marrë autorizim nga Kuvendi të veçantë që të kryente këtë veprim. Pritej, sepse kjo gjykatë ka bërë edhe shkelje më të mëdha dhe në vazhdim e tyre ishte edhe vendimi i sotëm. Atëherë gjykata do të japë një shkurtim vendimi, atë ekzekutimin e bën SPAK-u me oficerët e policisë sa. Komunikimi do të thotë edhe në patjetër, ha? Komunikimi do të thotë edhe vendimi ishte kështu i thatë, domethënë ndalimin e komunikimit përveç personave të familjes. Keni folur me zotin Berisha, do e zbatoj këtë vendim të gjykatës? Kjo nuk është pyetje, do ta zbatoj apo jo, ai ndodhet në banesë. Kështu që ne do të ndjekim rrugën e ankimit sipas ligjit brenda fatit ligjor. Po nëse Berisha thyen masën del nga banesa, si është procedura? Jo ka pena. Tashi bëni një pyetje që është për të bërë, jo për të shuar kuriozitetin që po bëri këtë, çfarë do të ndodhë. Që të jemi të përgatitur nëse ndodhi gjë tjetër, zoti Gjykuta. Po. Si po. E specifikoi? E specifikoi në mbikëqyrjen policore, kaq. Pra, apo jashtë banesës? Kaq ka dhënë, nuk e dim tashi mënyrën se si do të procedohet. Kjo është ekstra ligjore, sepse asnjëherë arresti i shtëpisë nuk qëhet me mbikëqyrje policore. Mirë. Sot do dorëzoni një apelim ju apo do? Po ne do të marrim kopjen e vendimit. Shikojmë se çfarë ka. Ajo nuk rrëzoi kërkesën tonë. E kupton, për të administruar bile ndodhi çudi e madhe që kopja e kërkesës për jashtimit që ja dham atë që kishim depozituar në postë filloi dhe shikonte dhe filloi dhe shprehej në lidhje me atë kërkesë kjo gjykatë. A do shkojnë në parlament, zoti Berisha, si do justifikojnë mungesën që është në masa arrestit të shtëpisë? Urdhoni? Në parlament si do shkojë zoti Berisha? Si do ketë komunikim? Po mirë, drejtojnë ide aty. Familja Berisha. Hajde, mirë pashë, gëzuar.